Hey Albania, it's time to wake up and have a laugh. Wake up and have a laugh with Blendi and the crew on the morning show on Club FM and Club TV. Atëherë Olda, 200,000 dollarë në vërtetë, në fakt unë e mbaj mend siç duhet. Ka qenë votuar me, është votuar dhe me 81 vota pro dhe 3 kundër buxheti për 2015, kështu që kjo është përgjigjja saktë, 81 vota pro, 3 kundër 0 abstenim, po. E ka gjetur Aurela, fiton 2 bileta për në Cineplex. Bravo Aurela. Shumë mirë, mund të bëjmë një tjetër tani nga pritprisja e di për të nisur, se tu arsh vëmendjen e njerëzve që po na dëgjojnë. Atëherë pyetja e dytë në pritprisja e di, lojën nga lajmet ku kërkojmë një detaj të vogël, miqdashur, është mu në prag të festës së pavarësisë, ashtu siç e kërkon edhe zakoni, ky zyrtar do të jetë i gatshëm dhe në gjendje që të mirëpres miq në qytet pasi është shpallur i pafajshëm, i pafaj, i papërlyer, i pa cënuar, i pa ngjyer gishtin as gjikundi, i pa prekshëm nga fjalët. Kush? Kush është? Kush është zotni burr sot në mëngjes ose nga mbrëm sërish siç gjithmonë ka qenë? 069 20 7222, dërgoni mesazhet tuaja. Festohet sot. Okej. Kemi tani në studion ton, si çdo të premte, zotin Agim Baçi, kritik letrar, miku ynë. Mirëmëngjes. Zotin Agim Baçi ta them sepse je zotni burr, se zakonisht miku nuk i flitet me zoti kështu, zoti ashtu. Po gimi më ishte erdhën në studio. Faleminderit, gëzuar festat, se janë festat kombëtare, gëzuar gjithë. Gëzuar edhe ty. Un po thosha një gjë dje bashkë me Jerin këtu në studio, edhe me miqtë tan të tjerë. Fani se kam fitu pak, bro. Po thosha që duke u marrë me Enverin dhe Bunkerin, që jam totalisht dakord, ka sigurisht njeriu me intelekt do të bisedojë për gjëra nga më të ndryshmet, edhe gjëra që përballen me të. Po duke u marrë gjithkohës me Enverin dhe Bunkerin, harruam që kjo është koha, këto janë ditët kur ne mësojmë fëmijëve mbi gjuhën shqipe, mbi historinë e Shqipërisë, mbi krenarinë e qenit shqiptar, mbi heronjë, mbi gjithçka që ka ndodhur deri këtu. Se është nëntor. Është nëntor dhe njerëzit, fëmijët do të mësojnë ca këngë patriotike, ku do ndani historinë e këtij kombi, po jo që të mos merremi me Enverin dhe Bunkerin. Po jo që të merremi vetëm me Enverin dhe Bunkerin e të harrojmë gjithçka tjetër. Do isha dakord që më qenë se e hape kështu në frontin politik, po isha dakord që t'isha hapur kjo, por më përpara t'isha hapur muzeu për të përndjekurit politikë të nuajt. T'isha hapur spaqi si vend peligrinazhi, t'ishin hapur gjithë vendet e internimeve dhe të më vonë pasi të kishin bërë këto muzeume për gjithë ato krime që kanë ndodhur, për gjithë ato denaturim të njeriu që ka ndodhur në atë sistem. Një denaturim që vazhdon ende të rëndojë mbi jetën tonë, sepse janë po të njëjtë njerëz që janë edukuar në atë lloj raporti që quhet dikur njeriu i ri, që humbi shumë nga vetitë njerëzore, sepse u bë një lloj skllavi i një njeriu që nuk kishte fuqinë më të mendonte vetë, se nuk i lejohej të mendonte vetë. Atëherë po të kishim bërë këto më parë, atëherë mund të kishim hapur edhe një bunker dhe disa bunkere të tjera që kanë lidhje me Enverin. Jam shumë dakord me ty. Nuk mund të shkojmë direkt te kjo pikë sepse fëmijët tan sot dinë më shumë për Enverin sesa për gjyshet e tyre, se çfarë dëshkimi kanë patur në Megjithatë besoj do jetë më interesante po të flasim për letësinë. Jo, sigurisht edhe gjërat lidhen që të gjitha. Vetëm ajo është problemi, është ndonjëherë që njerëzit e denaturuar të pritet nga të denaturuarit të bëjnë gjërat për ta ekspozuar denaturimin e spaqjes. Nëse keni vënë re, domethënë ai sistem kishte dy modele që mendoj unë se i ka pasur edhe Kino Studio, pedantin dhe servilin. Dhe janë dy modele që na rëndojnë në jetën e përditshme, sepse ajo që na rëndon është pafuqia për të marrë formën e duhur dhe për të qenë dinjitos në punën tonë, sepse kultura e skllavërisë ka qenë vendimtare në atë lloj sistem që ka ndikuar në vazhdimsinë e jetës së. Është vështirë të ndryshosh kur je edukuar në një lloj pike. Do të thënë ne brezit tjetër duhet të mirë kuptojmë prindrit tan për atë lloj trysnie, për atë lloj presioni që kanë patur, për atë lloj modeli jetese ku dyshimi ishte ke çdo gjë. Do të thënë dyshimi në shtrat. Dhe dyshimi nuk sjell asnjë gjë të mirë. Ne edhe në jetën e përditshme sot, e vërtet. Po të kemi rreth rrotull njerëz që dyshojnë, nuk do të nxjerrim asnjë gjë pozitive.
Ose vetëm, i dyshojnë në çdo gjë. Vetëm kur besojmë dhe kur na besojnë, atëherë do të nxjerrim gjëra të mira. Është vërtet kjo. Ai ishte një sistem që dyshonte çdo gjë. Dyshonte çdo gjë dhe ndonjëherë kjo është përcjellur edhe në shoqëri akoma si sistem edhe kur nuk lidhet me politikën, njerëzit dyshojnë. Besnik Mustafa i ke libri. Prandaj duhet dalë këtu. Besnik Mustafa i ke libri. Ka për mua me bishën e Komedës. Ka bërë një ndërmes shumë të mirë sepse ka shpjeguar pikërisht laboratorin e shkrimtarit në atë kohë. Dhe domethënë e shpjegon shumë mirë. Është shkon dy herë në Paris. Një herë shkon para vitit 90, një herë shkon vitin 91. Na trego pak për këtë. Sepse Besnik Mustafa mund të jetë një shkrimtar i cili e përfaqëson në një farë mënyrë këtë kapërcimin. Po themi shkrimtar i cili është edukuar dhe arsimuar në diktaturë, ka pjesën e parë të jetës vetë dhe fillimin e krimtarisë ka nën diktaturë, nën atë regjim dhe ka përjetuar siç u përjetoi atje. Pastaj një dhjetorist, nuk e di pse thon njerëzit ish dhjetorist kur shkuan në shtypi. Po si mund të jesh ish dhjetorist? A je dhjetorist? Je gjithë jetën një dhjetorist. Jemi mësuar sepse njerëzit zakonisht janë marrë më shumë me ishat se sa me këtë. Ne mësuar atje për mesinë e përmendur. Domethënë më shumë diskutojmë për ishat se sa për ato që kanë këtu. Në këtë pikë ish dhjetorist, dhjetorist gjithmonë. Mustafaj ka shpjeguar një pjesë të mirë të raportit laboratorit vetë. Po jo vetëm vetit, ka shpjeguar brezin atyre shkrimtarëve që ne këtu bashkë kemi diskutuar që shumë pak nga ato kanë mundur të krijojnë dhe liri. Dhe një shpjegim shumë i këndshëm i laboratorit i familjarisë, i lidhjes me familjen, i lidhjes me sistemin, i besimit verbëri, i atyre debateve që sot na duken absurde që një fëmijë duhet gjykonte përpara kolektivit, për shembull në shkollë fillore atë diçare, sjedhjen e prindërve në punët e tyre, në aksionet politike, në aksionet që bëheshin kështu, duhet ishte ose ti ndëshkonte. Dhe më lejoj një parantezë, kam parë një teatër shumë fantastik të Armando Borës dhe mendoj se është një kontribut shumë i çmuar në këtë lloj këndvështrimi, sepse gjithë fabula ndërtohet që një person që bashkë me gruan pret ta arrestojnë sepse nuk është treguar shumë entuziast kur ka shkuar te shefi, të cilit i kishte vdekur jati. Por ai e kanë dënuar sepse jati ka vdekur në gjumin e Drekës dhe jo duke ndërtuar socializmin. Dhe ky nuk është treguar shumë entuziast në ndëshkimin që i ka bërë ai teatrit dhe tani pret që të ndëshkohet. Pra, ky ka qenë absurdi, një lloj absurdi tipik i shakas kunderës, dhe një teatër shumë i këndshëm që un kur nisi. Kjo tani është akoma te mikrofonet. Vërtet shumë i këndshëm dhe lidhet me këtë lloj libri sepse un po them që dy vizita ti, një para 90-s, një në vitin 91 ku shkoi për herë të parë, tregojnë dy kontakte të ndryshme, një kur je i lirë dhe një kur je i burgosur. Kur shkoja në parë atje, kishte frikë ku do lëviste. Ishte i detyruar të ndërrethohej, të mendonte se çfarë do fliste, se si do ta shënonin fjalët e tij. Kur kthehet në Shqipëri nuk mundet dot t'i tregoj të tjerëve se çka para atje. Ndërkohë që kur shkon në 91-in, thotë edhe pse kisha pak para në xhep, ideja që mund shifja këtë doja, mund shkoja ku doja, mund të hyja dhe s'kisha për t'i lënë llogari. Tregon atë pse si ndahet kjo domethënë raporti i lirisë me prangën në sistem edhe është i njëjti njeri, po janë dy botë krejt të ndryshme, është i njëjti Paris, por ky nuk është më i njëjti Besnik si më parë. Pra, e ka shpjeguar këtë dhe ka një fabulë shumë mirë që ja ka uazuar një poet i grek, thotë që raporti i shkrimtarit në diktaturë dhe në liri e shpjegon me një tigër që ishte në kafaz, po për shumë vite, dhe gjithmonë shifte një tigër që vraponte jashtë, edhe gjithmonë e ndronte atë, si duket. Një ditë roja i kopshtit zoologjik harron derën e kafazit, dhe del, po për çuditë të tij dhe nuk vrapoi drejt, po vetëm rrotulloi kështu, sepse kishte humbur instinktin e vrapuar drejt. Shumë shkrimtarë të burgosur në atë lloj mendimi nuk arritën dot ta kapërcenin atë mur dhe në liri mbetën pa metaforë. Nuk arritën dot ta kapnin metaforën e lirisë, që të shkruanin, të vazhdonin të shkruanin. Dhe po thuaj se aty u kuptua shkrimtarët e emruar nga partia dhe shkrimtarët cilët kishin lidhje drejt për drejt me letësinë, sepse i kishe kapur ato letësia, nuk ishe emruar partia. Dhe këto emra, që ne i kemi përmendur këtu siç janë Fatos Kongoli, Zia Çela, më të thënë Besnik Mustafaj, janë disa emra cilët, e disa të tjerë, po janë pak ato që mundun të arrivazhdojnë letësinë. Dhe po të shohim prap, ato në retrospektivë vetë kur rikthehen, e kanë atë njeriu në asaj kohë cilën modelin se si është ndërtuar, sa ka ndikuar ajo në jetën tjetër, sepse dhe Bishti Komedës e jep të është një lloj, po ta lexosh bashkë me librin, me autoportretin në teleskop, janë një lloj, domethënë, plotësimi njëra tjetrës. Mund të jetë për shkakun pak për shkrimtarin nën diktaturë, shkrimtarin
e suksesshëm në diktaturë, për shembull, që është pak ndoshta si ato janë këto për fëmijë që janë të pikturuar, janë të vizatuara. Gjërat e fëmijës duhet vetëm të mbush me ngjyra. Do të thotë, ke konturin dhe pastaj vetëm ngjyros, janë librat ngjyrosës që quhen. Dhe pastaj nëse ti e ke fletën e bardhë, se kjo është skema e letërsisë socialiste, do më në kishe 1, 2, 3, 4, 5 personaje, i miri që triumfon me të keqin, morali i fabulës djetë gjithmonë shkon drejtimin që duhet, dhe pasat i thjesht krijon situatat ndryshme për që i përputhen kësaj skeme, po themi, ndërkohë që jashtë skemave, jashtë asaj pasat nuk funksionon do të shtja e tigri që nuk di, jo, ishe përcaktuar, kështu si ajo puna që porta është, topi është, dhe bësh golin këtu ku themi ne, dhe nuk kishte një ndoj lirije që të tjep të mundësin që ti të mendoja ndryshe. Ka patur, nuk ka, do më thënë, nuk është se ka patur, ne duhet me ripare dhe atë dhe i ledësia, dhe unë kam qenë gjithmonë në pjesë të atyre që kam thënë që duhet të rishkruar dhe duhet të kuptuar që çfar mbetet nga ajo kohë. Do nëse jo çdo gjë mund të rrozohet. Sigurisht, ja. Për shembull, kur ka ardhur puna tek Kadareja, mbi fjala, unë gjithmonë kam qenë i bindjes që ai ka qenë një lloj dritare për të imagjinuar shqiptarët në atë kohë. Do më thënë, i ka dhënë mundësi me tekstin e tij që shqiptarët të ndronin. Mendonin. Pas i ra muri 90-s, tani ka një rigjykim tjetër për letësinë e Kadares, sepse njeriu është i lirë dhe nuk është më atë murin që duhet të imagjinoj, po i ka parë gjërat vetë. Dhe prandaj dhe letësia rishkruhet, domethënë rishkruhet në vështrimi për letësinë, jo se e rishkruan autori. Libre, po, sigurisht. Dhe prandaj dhe koha është gjykatësi më i mirë në këtë pikë. Unë mendoj që duke qenë midis letësisë dhe politikës, faktikisht komenta si jep atë divorcin si Besnik Mustafaj ka dashur thotë që te mua fitoj letësia, nuk fitoj politika. Çfarë pengonte në mendimin tënd, gjithmonë në gjykimin tënd, çfarë pengonte Besnik Mustafajin që të bënte edhe shkrimtarin edhe politikanin? Tjerë kanë bërë deri diku. Në fakt ne kemi shumë që jo, Kadareja për shkakun nuk pranoi asnjëherë që t'i futej politikës, nuk donte të bëjë presidente edhe pse mund t'i kishte patur etj. I qëndroi artit vet dhe letërsisë si për kufizim. Njëtën gjë bën Besniku. E provon për herë të dytë, kam përshtypjen, në 2005, zgjidhet në qeveri, bëhet ministri jashtëm, një ditë bukur papritur thotë unë nuk mund të bashkëtoj me këtë dhe largohet dhe i përshkushtohet librave. Sepse kuptoj që letësia është më e fortë. Çfarë plaset aty? Letësia është më e fortë, është liri tjetër, është diçka, është një botë tjetër. Domethënë je ti vetvetja, nuk je i kufizuar nga ato dhe ndoshta letësia ose të qenurit shkrimtar ose liria përmes të qenurit shkrimtar e ka bërë që mos ta ndjeje dhe mos ta duroj dot atë këmishën e kufizuar që ka politika, që duhet të jesh brenda disa kuadratave, të cilët duhet t'i ndjekësh sepse kështu është protokolli, kështu domethënë je pjesë e një grupi, nuk je vetëm. Kurse shkrimtari je vetëm tën, je vetëm ti dhe bota, pastaj është bota me ty. A mund të jetë për shembull politika pengesë për shkrimtar? Në sensin e lirisë, domethënë mund të përbëj se ke për shembull Blushi është edhe politikan, edhe shkrimtar në ditën e kohë. Në këtë fakt Fezi është edhe gazetar edhe shkrimtar në ditën e kohë. Është më shumë politikan se shkrimtar. Sigurisht Mustafa është më shumë shkrimtar se politikan. Kështu që ti thua që kjo është ngadhnjen njëri mbi tjetrin edhe e vret politikanin? Nuk besoj se mbijetojnë të dyja në të njëjtin nivel. Nuk funksionojnë. Normalisht jo. Okej, nëse do të ndaleshim pak tek romani, autoportret në teleskop. Që më të në thuash për këtë roman? Është një roman që lezohet më ndje. Ky është botuar në Kosovë? Po. Fakt janë tre pjesë. Njëra është që edhe është libri dhe ndoshta pjesa më e pak e sforcuar në prozën e ti, ku bën pikrisht të shpjegim që është momenti ku triumfon shkrimtarit a i dhe jo politika, është momenti ku është divorcuar dhe raporte e jep përmes një këndvështrimi kretë tjetër ku edhe pse ishte diplomat, kryet diplomati i Shqipërisë, domethënë nuk letësia e pushtonte atë më shumë se politika. Dhe pastaj përmes dy fabulave shumë domethënë janë dy shokë fëmijërie, Selami Beshiri dhe s'mkujtoha ta një emri tjetër tani, por ka gjetur dy fabula që letësia i ka përdorur shumë në, domethënë janë një gjel që bën vezë në librasht dhe janë një grua me mbathi hekuri, një histori sa vetë bota, por në këtë rast është angleze dhe duhet ta shpërtoj një barzezi, që janë dy shokë fëmirie të këti të Mustafajt, ku ngërshtohet, domethënë fëmiria e këtij me këto dy shokët dhe tani takimi në Bruksel me këto dy miqt, ku kanë ndryshuar dhe ky është në pozicion tjetër dhe ato janë tani emigrant me një jetë krejt tjetër dhe takohen në një kohë dhe ngërshtohen këto historitë
Barzezi madje është i deleguar i nga Bruxelles për të shkuar për të në Dogan në Athin ku ka ndaluar këtë greken me mbathjet e hekurit. Dogana nuk e kalon dot. Ajse e kurta janë mbathje. Vetëm ky e kishte mundësinë që të kishte Chelsea. Kishte Chelsea. Dhe ndërkohë dhe Selamin Beshiri që shkon këta vetë në Librash, këtë Demnela dhe Gjeli Bënveza, familia është tronditur sepse kjo më ndikoj në dënimin e tyre, në, sepse ka ndollur gjëma dhe nuk ka shpjegim. Madje këtu duhet haj vezën që të shpëtojnë këto, dhe kanë si shpëtimtar. Janë dy fabula të cilët tërheqin, janë një provë shumë e madhe, të luash me diçka të njohur, ai ka guxuar dhe unë them që është një provë që lexohet me ëndje, domethënë është një nga ato prozat e latuara që Mustafaje ka e duke, domethënë jo më kot nuk e te autoportret në teleskop. Për të kuptuar që e ka kalibruar mirë atë raportin për t'i parë rimësisht gjërat, po, detajet e vogla. Po nuk ofron shumë në panir për këtë. Nuk e dëgjova fare të përmendet për shembull. Po thuajse e di që libri doli tani rish tazi dhe ka pasur disa biseda edhe në studio për librin, për bishtin e kometës, por në përgjithësi për shumë shkrimtar, u fol shumë pak në u fol shumë për Panairin, po pa përmendur emra të veçantë dhe u fol shumë pak për shkrimtarët në Panair. Thjesht u fol, ku duhet të thësh, erdhën turma, autografët. Bashkërisht kemi diskutuar Panairi pa për mua pati një problem që ndoshta ja vlen ta shtrojmë tani, unë e kam thënë publikisht që nuk mund të jetë librarimi i shumicës. Është shumë mirë kur shef rradhën në libra, është shumë mirë kur shiten libra, është shumë mirë kur qytetarët, domethënë marrin libra, por ato kanë nevojë për orientim. Dhe si, domethënë kanë shumë nevojë për orientim dhe për këtë duhet përkujdesur që në fillim të vitit, që kur të shkohet në Panair, njerëzit mos të janë të ndikuar thjesht nga ca reklama që mund bëjnë mediat për librat veçantë, por të janë të orientuar nga debatet e Panairit në të gjithë botën. Nuk kanë në qëllimin e tyre të shesin libra, po të bëjnë kontakte me shkrimtarët, diskutojnë me shkrimtarët. Organizatorët thanë se kjo pyetje u ngrit, në fakt u ngrit dhe në rrjetet sociale. Pati njerëz shumë që kritikuan Panairin pikërisht për këtë, për libra që shiten si qep dhe domate dhe si një pazar i madh. Po themi, po që nuk ishte një Panair në formën e takimeve, diskutimeve mbi përkthimet me autorët, me shpirtbotuese, me çfarë po ndodh, apo bisedojmë për një libër, të bëjmë leximë nga një kapitull i caktuar, një roman i caktuar. Dhe organizatorët u mbrojtën, thanë ky është një Panair shitjesh, thanë nuk është një Panair, nuk është një Panair këngësh dhe vallësh, është një Panair shitjesh. E kemi ngritur këtu në kur filloi Panairi, kemi qenë. E kemi ngritur bashkërisht kur në emision tjetër. Po po them që madje nga kjo e kam shkruar dhe ndaj kesh të botuar tani, nevoja për orientim në leximin. Pse? E kam marrë si shembull dy lexues. Njëri është momenti kur Don Kishoti i Manchës merr librat, nga librat e tij kalorësiak, vendos ti praktikoj këto në jetë, që është gabim më i madh sepse letësia nuk është verifikim në terren, por është udhtim brenda vetes. Domthonë, kur ne duam ta praktikojmë jashtë, kemi gabuar dhe kemi keqkuptuar letësinë. Letësia është një udhtim kalorësiak brenda vetes tonë. Dhe në rastin tjetër, lexuesi tjetër që duhet shmangur është autodidakti i Sartrit, i cili lexonte librat sipas alfabetit. Dhe nëse ju kujtohet ky personazh, është se vjen dikush që po flet për Newtonin dhe i thotë, "Shketi që flet për Newtonin, ti e ke D-ja, s'ke arrit akoma ke N-ja." Ky është lexuesi, them. Ky është gjendja gjithmonë në bibliotekë tek Neveria. Ky është lexuesi, po, ai Neverisi lexon nga A-ja deri Z-ja sipas alfabetit, i duhet shmangur sepse është një lexues që, domethënë, kirurgjikal që nuk kupton asgjë, që mund merret me, si puna them, kirurgjia e ligjore, domethënë ajo mjekësia ligjore që merret me kadavrin, por nuk jep asgjë, nuk jep jetë. Domethënë, ai mund di nga A-ja deri Z-ja shumë gjëra aty, por nuk kupton asgjë. Pra letësia duhet orientuar dhe këto dy lexuesi, të cilët e marrin letësinë si praktikim në terren, dhe ky lloj lexuesi tjetër që e merr si shenjë alfabetit, janë dy lexuesi që duhen shmangur nga leximi i letësisë. Po si shmangen? Duke orientuar. Dhe është një lloj kështu si puna atit që ne na duhet me shku te mjeku me bër diagnostikimin e disa gjëra. Se vërtet kemi ilaçe popullore që i pim vetë që nën. Po vjen një moment që duhem të orientohemi dhe letësia ka nevojë për orientim. Ka nevojë për orientim që mos përfundoj në eksperiment, sepse duam ne një libër i keq na ka marr kohën, qose ne kemi lexuar atë thjesht se për shkak mua më pëlqen këtu të flasim për libra që na pëlqejnë, që janë të mirë. Me dhimbje do të flasim një herë për një libër pse nuk duhet lexuar. Por
E mia do të flisim për libra që duhen lexuar. Mendon që është e mundshme për shkakun për të thënë që është po themi i ri në lexim dhe të shkojë të kapë librin e gabuar dhe prej asaj të mbasë interesin për një kohë shumë gjatë pasaj? Do humbi sepse mendon që letësia është humbi kohë. Për shkakun sidomos te kam të fëmit. Se mund të thotë për shkakun që oh ky libër që mund ngrit në qiell, më thanë oh libri i mirë, libri i mirë, merr librin, libri skandaloz, libri i përqendrën, thonë nëse ky është libri i mirë, mendon fillon të bëhet ca pikpyetjet e vetja se thot pastaj se vend dyshim njeriu kur gjon. Eksperimenti është i tillë që njeriu kur gjon shumë veta që thon shumë i mirë dhe fillon vend dyshim shihet e veta se thotë që ka mund gabim. Dhe kjo nuk është e lehtë që ti të vendosësh për ban një furie opinionesh që mendimi jot është i mirë. Kjo do një lloj sigurie dhe mund të them që stili i të lexuarit është stili i jetuarit ton, domethënë. Në këtë lloj pike ne kemi nevojë për orientim siç kemi nevojë në jetën tonë të përditshme që të na që të mësojmë më shumë, që të shkojmë drejt një pike që na duhet të bëjmë jetë dobishme. Se fjalët mirë dhe keq janë shumë relative në raportin e kësaj, por kur themi dobishme, të jetë diçka pozitive që na shërben jo vetëm neve, por edhe të tjerëve, Në këtë pikë detësia është motor shumë i madh, ne kemi thënë që detësia ndez motora brenda nesh, na jep dritën për të parë ca gjëra që nuk i kemi parë më parë. Në praktik, për shembull, kur them që ka katër pyetje, në fakt unë në psikologjinë e leximit funksionoj me katër pyetje. Letësia duhet i përgjigjet katër pyetjeve dhe themelore, them unë që pse a vlen trosh, pse a vlen desesh, çfarë është shpirti, çfarë është shenjtë. Me këto nuk janë se jenë në Shijak, në Tokio, në Rom apo në Bruxelles apo kudo që ti jesh, këto janë pyetje fundamentale, domethënë për çdo lloj njeriu, në çdo lloj cepi. Dhe letësia prandaj është kaq fantastike sepse përgjigjet për këtë lloj raporti. Pyetje bazë, pyetje themelore njerëzore. Mirë, nëse do të flasim për orientim, nëse ka nevojë për orientim ndaj librit, mendoj që këtë radhë, pak në këtë vit, sikur aty çaloi disi ose shitën libra, gjë e mirë, po nuk orientuan dhe panajiri, për mua thjesht konkurroi librarit. Mendoj nuk ofron. Dhe nuk është viti i parë që ndos kështu. Nice, okay. Unë shpresoj, shiko, kritika duhet mirë kuptuar. Kritika duhet marrë si edhe si dashuri, edhe si diçka që ndihmon. Se këtu ka edhe një gjë tjetër që në momentin që e kritikon tjetrin, pasigurisht retorik mund të bëjmë gjithë ditën pasaj. Kthehet me pak retorikë, thotë kështu, ajo nuk e, edhe u keq kuptuam edhe koca folëm, por që duke dashur ta shikojmë panelin më mirë vitin që vjen, flasim për ndryshe, e qepim edhe shkojmë librari. Faleminderit shumë. Gimi, Agim Baci mi ish dashur, kritik letar, ishte sot me ne si çdo premte tjetër këtu. Folëm pak për Besnik Mustafain, pak për panajirin, për librat, për rëndësinë e letërsisë, për atë udhëtimin brenda vetes, ata motorët e dritat që ndizen për të parë gjëra që nuk i kemi njohur më parë. David Guetta do të vi tani bashkë me Dangerous, ora është 8:43 minuta, gëzuar pavarësinë. Fundjavë të mbarë.